Kjo është situata me çmimet në kryeqytet, por si paraqitet ajo në jug, tashmë që jemi në kulmin e sezonit turistik, jo vetëm për çmimet, por për sezonin në tërësi, pra të turizmit në vend, do të diskutojmë në këto momente në një bisedë. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Skype zotin Vasil Bedinaj, që është kreu i operatorëve turistik në Vlorë. Përshëndetje zoti Bedinaj, faleminderit që jeni na dy CNN. Dhe nga Prishtina është zoti Rushdi Kurtishaj, kryetar i Shoqatës së Turizmit të Kosovës. Përshëndetje zoti Kurtishaj. Faleminderit që bëni pjesë e kësaj bisede për të kuptuar se si është trendi këtë vit i qytetarëve nga Kosova. E preferojnë më Shqiprin apo jo? Dhe cila zona kryesisht? Përshëndetje për ju, përshëndetje për vllahun tim Vasil Bedinaj, përshëndetje për Vlorën, përshëndetje për gjithë Shqipërinë. Sigurisht që... Përshëndetje vllaj. Përshëndetje. Sigurisht që Shqipëria është destinacioni vetëm i qytetarëve dhe qytetarëve të Kosovës kudo që janë ata. Pa marrë parasysh se këtë vit kemi një ramje të shifra fillimisht të këtij muaji. Por unë po besoj që pjesa dytë e muajit korrik dhe gjithë sezona, përkatësisht gjithë muaj gusht dhe muaj shtator, i kemi për para nesh dhe besoj që do të rikthehen fuqishëm. Marë parasysh edhe faktin që diaspora akoma nuk ka ardhur në Kosovë, tashmë kanë filluar dhe ardhet e diasporës nga Zvistra, fillimisht nga Italia, Austria, Gjermania për Kosovë. Dhe unë po besoj që Shqipëria do të jetë destinacioni kryesor për shqiptarët e Kosovës, pa marë parasysh se themi është një loj, themi një loj situate ku është krijuar dhe përmunduan disa media, ndoshta të paraqesin gjithmonë Shqipërinë të dështuar në aspektin turistik, bashkë me shqiptarët e Kosovës, por ja që unë jam një person që kam punuar për dekada, bashkë me shumë të tjerë, për të arritur të turizmi shqiptar dhe ku ka lëshime, ne do të jemi shumë afër me vëllezërit tonë në Shqipëri dhe të gjejmë moduse, të gjejmë zgjidhje për të përmirësuar situatën dhe për të vazhduar që shqiptarët e Kosovës të jenë prezente gjithë kohës dhe në çdo qert të shqiptarisë. Me çfarë lidhet? Thjesht se nuk ka ardhur e gjithë diaspora apo ka ndonjë arsye të caktuar? Shiqoni rënja, janë tre faktorë kryesorë. Them të drejtën, ngritja e çmimeve jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë rajonin ka bërë thuja të pa mundur një pjesë të stafit civil apo të punësuar në Kosovë të cilët pagat i marrin nga buxheti i shtetit që përballojnë çmimet që i kanë ngritur koha, themi, për shkak të inflacionit të importuar nga lufta që në Ukrainë dhe nga problemet globale lidhe me çmimet, është një problem global. E dyta ka të bëjë me liberalizimin e vizave, sepse shumë shtetarë të Kosovës shfrytëzuan muajin janar deri në muajin maj për të vizituar familjarët e tyre, për të vizituar vendet e zonës Schengen dhe sigurisht nuk e kanë një buxhet të konsiderueshëm për të përballuar edhe ato vizita dhe të kenë mundësi dhe të kalojnë edhe pushimet ka 2-3 herë brenda vitit, siç i mësuar të shohim shqiptarët e Kosovës që brenda një viti kanë qenë 2-3 herë në pushime në Shqipëri. Dhe e treta ka të bëjë me ardhmën e diasporës, se këtë vit diaspora jonë nga mërgimi po ka tash ka filluar të vijë, pra kjo javë kanë filluar lëvizjet pak të shtohen për nëndërhin të Kosovës. Këto janë tre elementet kryesore që e kanë bërë që të kemi numër më të vogël qytetarëve të Kosovës për këtë sezon turistike.